Mes ditën e sejntës do zhvillohet mbledhja e radhës e këshillit bashkiak nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës janë përcaktuar 10 projektvendime, të cilat pritet të miratohen nga anëtarët që do të marrin pjesë. Konkretisht, 1. Miratimi I kritereve për familjet në nevojë që do të trajtohen me ndihmë ekonomike deri në 6% të fondit të kushtozuar për blok ndihmën ekonomike, si dhe ato që do të trajtohen në fonde të buxhetit vendor. 2. Miratimi I familjeve përfituese të ndihmës ekonomike me fonde nga të ardhurat e Bashkisë Durres për muajin janar. 3. Përmbarimin përpara afatit të mandatit të këshilltarit Zotit Arbeni Saku. 4. Përvimin e procedurave të prishjes së detyruar të tre objekteve të banimit, prom private, pallat, ndodhur në njësitë administrative numër 3 dhe 4 Durres në zbatim të ekspertizës së thelluar. 5. Për miratimin e listës së familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbetura të pastreja si pasojë shëmbjes së banesave shkaktuar nga prishja e detyruar e pallateve pranë tyre sipas ekspertizave të thelluara. 6. Miratimi I listës së familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbetura të pastreja si pasojë shëmbjes së banesave të tyre, pallate, shkaktuar nga prishja e detyruar sipas ekspertizave të thelluara. 7. Miratimi ndryshimit të vendimit të Këshillit Bashkiak nr. 599 datë 11/3/2019 për miratimin e përdorimit të fondit vjetor prej 8.800.000 lekë për prokurimin e sipërmarrjes private të shërbimit të mirëmbajtjes dhe ruajtjes së varrezave publike të qytetit. 8. Raport për punën e Këshillit të Bashkisë Durres për 12 mujorin e vitit 2020. 9. Relatim mbi rezolutën mbi marrjen e masave të veçanta për shkak të situatës së krijuar si rezultati pandemisë të shkaktuar nga COVID-19 për perëndimin e dhunës me bazë gjinore, e cila është miratuar në vendim të Këshillit Bashkiak nr. 58 të datës 30/6/2020. Dhe 10. Për miratimin e kontratës model për kalimin e masës së grantit të rindërtimit për banesat individuale të dëmtuara nga tërmeti I datës 26/9/2019. Sipas projekteve model nga Bashkia Durres tek përfituesi. Së fundmi janë përcaktuar edhe diskutime dhe pyetje nga komuniteti, megjithse edhe kjo mbledhje do të zhvillohet nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik.